Me vjen keq se si trajtohesh shitbelja votës. Unë ju flas nga komuna, nga ish komuna e Kastratit. Po. Am dëgjën. Të dëgjoj shumë mirë. Në zonën ku unë votoj, në zonën ku unë votoj, në qendër votimit, dikur kam qenë 4-5 herë pjesë e komisionit votimit. Po. Dikur. Po. Kam heqë dorë, ka shumë vite që kam heqë dorë dhe nuk shkoj duke pa i farë jo rregullësit. Po. Në 2017, më falë për... Në 2017, kanë kenë 72 vota plus për pësën nga këto që janë sot. Po? Dhe akuzohet pësëja se bleu votat. Kush i bleu këto vota që janë 100 e sa, janë 70 e sa votat tjera, që po? I bleu dhe kush, kush ja u bleu të në simpatizantëve të pësës, nuk mund të quaj simpatizantë ma, por tregtar votash. Po? Kush ja u bleu votën? Val, kush koj kjo vot? Po kush koj si pas jush, për të kuptuar thelbin? Si pas mjetë të kompozita, ku ashtu se ishin shpërdo, nuk di që të thëmë, unë jam të merua se për ironit fatit e kam shpinë dhe pranë rrugës, nga makinat që lëvizdin tërë natën, dhe zbrisnin nga të në zonat e kalonin këtej, dhe nalonin në për rrugica, në për qoshe, ta, unë nuk di, jam shumë dëshkuës, kush i bleu këtë vota, lese ia po përdoja, se opozita po, cila i bleu? Se ja muaren socialistve, jo ja muaren, pa ja lanë me... Socialistet u shriten për i thesmil që ja pashin hajnë ashtu si që vetruen.